janë të shumët për ditë, flasim, do, dita nuk ka shumë, po muaj ka, në orë pa orë, në gjesë, darkë, të me konsumë alkoli, pa konsumë alkoli, me lëndë të tjera, pa lëndë të tjera, ka parashiten, marin trajtimin, kur vjen puna e pjesës e predikimit, në thonjë za që shiko se ka dhe një mënyrë e këtej, kjo nuk meret shumë parasysh, ose me ndojët që mund të kalohet. Atere, nuk ka shumë raste, por në mojnë ka. Po ka, statistika të qarta nuk ka, po të paktën një apo dy bëhen problem, që bëhen problem që të rrish disa ditë të meresh. Jo, se këshu në ambulator, në urgjens, mund të paraqiten gjatë natës, mund të ven dhe 5 apo 10 veta, po ata marrin trajtimin në urgjens dhe nuk përbëjnë rast shtrimi apo rast trajtimi të mëtejshëm që kërkon ndjekje me disa specialist apo me disa mjek që të meren me të. Po varet, zakonisht po marrim në termat përgjithshëm është kjo gjendja e dehjes. Dehja vjen nga shumë gjëra. Është kjo gjendja e dehjes me të vjella, me gjendje jo të mirë, humbje e ekuilibri, këto janë më kryesoret. Po këto i shfaq kushdo, i shfaq edhe një që ka një helmim ushqimor, i ka edhe një që ka konsumuar alkohol, i ka edhe një që ka qenë pa ngrënë. Edhe janë shumë gjëra, do me thënë që renditen aty, pas taj do gërmosh të gjesh të saktën. Moshat kryesisht? Po të rinj, ka dhe më, do me thënë, moshat mesatare, 25-50, po këto janë rallë dhe janë vetëm alkohol. Më kuptoj, është vetëm alkohol. Ndërsa të rinj, pas taj ketë 18, kam pasur unë për shumë një rast 14 vjeç, që do me thënë, javu me emrin alkohol, sepse ashtu duhej, po unë jam i bindur që nuk ishte vetëm aq. Sepse janë ca gjëra që ne i kuptojmë dhe i dim sepse kështë koha e trajtimit. Një gjendje e çfarëdoshme, merë një mjekim, duhet ketë një përgjigje. Kur kjo nuk ka përgjigje dhe ne presim më gjatë për ta zgjidhur dhe pastaj na zgjidhet situata, atëre ne gjejmë dhe... Masat janë këto, në edhe në delë si detyre, edhe tjesh qytetari, tjesh mos dish fare asgjë nga kjo punë, bëj një palë analiza. Fatkeqësisht të analizën e testit të shpejt të drogave në urinë që na evidenton të gjithve ne këtë shteti nuk e bën, janë shoqata jo fitimprurse që sjellin këto testet. Mirë po këtu pasta janë probleme tjera, nëse i thua tjetrit bëhe, a i vete atje, kërkohet një tarife caktuar që në base nuk ka mundësi ta paguaj, po themi, që ofte edhe një shumë e vogël, e kupton ka njerëz që s'kan mundësi, themi drejtën dhe shqë. Kështu që bëhe, do në duhet një test, duhet një analizë, shkurt më avë, duhet një analizë, duhet një punë bindëse me vetë personin nga familia, edhe ne jemi të gatshëm, e kupton, të gjithë personeli jo unë që merem, po të gjithë janë të gatshëm që 5 fjalë t'ja thonë, shiko se ka një mënyrë zgjidhje. Dhe komunikimin që kemi ne të drejt për drejt me qëndrën në Tiranë, që marrin trajtim disa ditorë, sepse nuk është komode që një person që ka probleme të tilla arrit të marrë mjekim aty, të jetë ngjitur me një që vuan nga zëmra, nga mushkëria, ky kollet, ky tjetri i dhëm gjoksi, ky do qetësi. Këta njerëz duan qetësi. Ka një qendër posaçme për rehabilitimin e këtyre personave? Për rehabilitimin nuk ka. Për rehabilitimin, po ka qendër trajtimi unike në QSUT që është qendra e vetme. Jo, po mirë, është menduar për gjithë Shqipërinë, sepse në çdo rreth ka mjekë si unë që zgjidhin urgjencat, pastaj rastet që trajtohen në mënyrë kronike, është e detyruar të shtrohen atje, sepse është vetëm për të punë. Është si për shembull sëmundjet e zëmrës nuk zgjidhen këtu, nuk bëhet këtu koronarografia, po vetë dhe bëhet në Tiranë. Ama jepet ndihmë e parë, konstatohet që duhet ta bëjë se bën këtë dhe kështu ta shpëtojnë. Kurse këta tanët po ndodh që të ndodh problemi pasaj, sepse do kontroll edhe tek metadoni. Metadoni jepet, metadoni është drogë,
me metadonish drog, po jepet për të zvëncuar problematikën. Bota sot ka filluar të mos e përdori më as metadonin. As metadonin, do me thënë atë krizën e dhimbjeve dhe të si. Dhe pastaj, dalim në program tjetër, ka disa lloj programesh, ato variojnë. Ndërsa që ndodhë edhe për rastin konkret, mund të ketë që në program metadoni, këta vetë janë koshient dhe edhe bota i përdor këto për shumë kombinimin e vetë drogës me një terapi zëvëndësuse, mirë po bëhen në kontrole të plota, të repta, shumë të sigurta, kurse këtu është si punë asaj, po i shtova një qik më shumë se kjo, i hoqa një qik më tepër se kjo tjetra, edhe ndodhë fataliteti. Pastaj zgjidhja, s'ka më zgjidhje. Pastaj nuk ka më zgjidhje. Kështu që njerëzit duhet të paktën të bëjnë analizat, të shikojnë ku janë me problematikën dhe të ndjekin hapat. Të ndjekin hapat, të shkojnë të trajtohen atje ku është trajtimi, sepse ne kemi komunikim, së shpuna se more trajtimin atje, do vishtu, këtu do zbatosh ca regula, është që ke vështirë, do është dhe pjesa psikologjike, duhet të psikologu shumë i mirë, bashkëpunimi me psikiatrit është, më kupton, kurse se mbarove me medikamentet, nuk kemë që jepë, do të tek ne po, po është e përgjithshme, është e përgjithshme, nuk na është refuzuar, janë konsultuar, bile, por mbaron aty, tek dalja nga institucioni, nga spital, del nga institucioni, ke një rast, ja, po marë, një rast mbi dozim, një tentativ, mërzitje, etjere. Tani dole nga spitali, bërë edhe këtu ato seancat, ku do vesh? Do vesh prap në lagje, do vesh prap tek ai personi apo tek grupi shoqëror që të krijon probleme ose që ti krijon probleme grupit shoqëror dhe pastaj krijohet prap konflikti. Konflikti vjen ulet pak dhe arrin pikun. Prap,